Madisa, Fusion sot bën plot 2 vjet. Përpos këtyre 2 viteve, të cilat kanë qenë të mbushura plot me surprizat dhe me koktejle shumë shumë të mira, nata sotme ju premton shumë argëtim. Për më tepër, ndiqni me report në muajin që keni 2 vjetorin në Fusionit, më thuaj pak si ka nisur Fusioni dhe si është sot? Sot është për mrekulli, po kënaqemi të gjithë. Fusion ka ecur në hapa të mirë ashtu siç ka nisur, që në fillim kanë qenë start i shkëlqyer, vazhdimsi i shkëlqyer. Rrisit janë të erëpatershme në koktejle, të reja që rrisjellim për të mos për të kënaqur klientelën. Kemi nisur me DJ si fillim dhe kjo ka qenë tradita jon, kemi rinisur këtë vit me një traditë tonën të re. Por kemi përfshirë live-in. Po sot çfarë presim? Çfarë surprizash ka? Sot ka filluar surpriza më e madhe që është Marcela. Marcela është e mrekullueshme, është e dashurueshme nga ne disa që e kemi përzgjedhur, nga njerëzit që e ripërzgjedhin sa herë që Marcela vjen, kor sukses të jashtëzakonshëm.